para a Texter. Está, está para a maminha. Palhada para a gostar, não sei. Tadua. Da shuriasht e kunder të aurejtjes, a është ndjenja një admirimit kur afrohemi nga dikush a diqka, është pjesën atë shmëri së botës së gjallë, është energjia më shte që posedon njëriu e cila jep mundësi të regulloj atë qëfar ka prishur në shpirtrorën dhe fizikun e ti. Kur ne duam kryusin tonë, vetën, familjet, njerëzit në përgjësi, trupi ynë sekreton hormonin oksitocin, i cili mundëson njëriu të ndjej dashuri, të ofrohet njëriu dhe të mishrohet me të. Kur ne ofrohemi një trupi dhe duam atë, truri ynë jep sinjale ndriçuese, i cili rezulton me aktivitet për qëndrim gjallëri forcë e seriozitet. Hoxh, si perceptu dashuria në ditët e sotshme? Drilën jetomi në kohën kur dashuri si ka humbur koncepti i saj, a është drejtu drejt hunerave dhe grëminave, e zhveshur nga çdo kuptim pozitiv dhe bukuri e saj për të përkufizuar në diçka vetëm e psharake. Dashuria jeton për dhe vdes, ti ai që e bën të vdesësh atë duke mos e ujitur e kultivuar dhe mund të ngjallësh atë duke u kujdesur për të. Ajo është një parametër që ngrihet dhe bie shpejt. Mos u mashtroj të shëndrosh dashurinë në një leckë, as mos mendo se ti mund ta blesh atë me pak para, sepse e nuk shitet, por dhurohet falas. Zoti i ka dhënë mundësi njeriu që ta mbledh këtë energji të mbrendshme dhe ta mjekoj e shëroj vetveten me dashuri. Feja e Zotit Islami na dha një profet që e shenjtëronte dashurinë dhe zemra e tij ishte mbushur me dashuri ndaj të gjithë atyre që qëndronin afër apo larg tij. Islami erdhi për ta promovuar dashurinë për hir të Zotit. Aty ku ka dashuri, ka dhe iman. I dashur ynë, paqa dhe begatit e Allahut qofshin mbi të, në mësoj se nuk do të hymë në xhenet nëse nuk duhemi. Ai gjithashtu na përgëzoi se dashuria mes nesh sjell dashurinë e Zotit për ne. Ti ai që përfiton më së shumti nëse i dhuron dashuri njerëzve, para se të përfitojnë ata. Nëse vërtet të dën veten, mësoj që ti duash edhe të tjerët për hir të Zotit. Thuaju atyre të dua për hir të Zotit.